zbirim të një kushtri. Gjeni ekuacioni e tangjir të s-direktit me ekuacion x4 plus y4 baras me 25 në pikën A me koordinata minus 3, 6. Dhe le ta zim që kemi një sistem koordinativ x, o, y, dhe le ta kemi një rreth me qendro. Dhe me ekuacion x4 plus y4 baras me 25. Pra ekuacioni këti rreth jashtë x4 plus y4 baras me 25. Kjo do të thotë që qendra e këtij rrjedhi është në origjinën e sistemit koordinativ, pra në pikën O është qendra e këtij rrjedhi, dhe rrjedhi e tij është e barabartë me rrjedhin 4 ore 25. Ne, pra nëse duam rrjedhin, rrjedhja do të jetë rrjedhja 4 ore 25. E cila afërsisht është rrjedh 6.7. Pra afërsisht 6.7. Njësi. Atëre bëjmë ndarjen e këti e boshteve të këti sistemi, pra njëshi, dyshi, treshi, katra, pesa, gjashtë, dhe këtu diku gjashtë për shtatë. Po kështu edhe këti për boshteve e psilomeve, një, dy, tre, katra, pes, gjashtë, shtatë, do të jetë pak më lartë. E, dhe numërat negativ, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6. E njëta gjë dhe për këta këte, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7. Tani në kërkojt ekuacioni të gjendë e ndaj rethit, ndaj këti rethi, në pikën A me koordinata minus 3, 6. Dhe më rejtë që pika A, ose koordinata të pikës A, vërtetojnë ekuacion në rethi. Dhe vërtet, nëse zvendësojmë në vend të x-i minus 3 dhe në vend të y-i 6, do kemi minus 3-shi në 4 orë, plus 6-a në 4 orë, barës me 25. Minus 3-shi në 4 orë bën 9. Minus 3 herë minus 3. Nërsa 6-a në 4 orë bën 36. Në plus 36, barës me 25. Atëherë, nëm plus 36 bëjnë 25, 25, a baras me 25, është një barazimi vërtet. Kjo do të thotë që pika A ndodhet në këtë rreth, është prapë, është pike e rrethi. Atëherë, ta gjejmë ku është minus 3, 6, është diku këtu. Këtu është pika A. Ne në kërkohet të gjejmë ekuacionin e tangjentes ndaj rrethit të ndërtuar në këtë pikë, në pikën A. Atëherë ndërtojmë tangentet. Tangentet ndaj rrethit në pikën A. Tangente quhet ajo dreza që ka vetëm një pikë të përbashkët me rrethit. Do të thënë ka vetëm pikën A. Supozojmë se kjo është tangentja. Po e quajmë tangentja A. Pra të aja është tangente të ajreti në pikën A, pra në pikën me koordinata minus 3 gjash. Ne kërkojmë të gjejmë ekuacionin e kësaj dreze. Që të gjejmë ekuacionin e kësaj dreze, ekuacionin e kësaj ne do të kërkojmë në formën y baras a x plus b. Ekuacionin të jeshtuar. Ku A është pjersia, ose koeficienti këndor, i drejzës ata. Atëre, për të gjetur pjersin e kësaj drejze, në fillimisht mund të gjejmë pjersin e drejzës OA, ose koeficienti këndor të OA-së. Pra bashkojmë unë me A, dhe formojmë një drejzë tjetër. Atëre, pjersia e kësaj drejzës OA, ose koeficienti këndor i OA-së, është i barabartë. Ypsiloni OA-së minus ypsiloni OA-së, përmbi x i OA-së minus x i OA-së.
Pas. Y in A se che mi giusto. Va dare gli altri. Tu osi al 0 e x e y. Pra giusto meno 0. X e A se meno 3. Va dare meno 3 e meno 0. Balas giusto di meno 3. Balas meno 2000. Meno 2000. Plus per meno 7000. Tra coefficienti o as. Meno due coefficienti e a tas. A dire, metti il seo aia, ve a taia, ian, pingule, nera me pietra, provimi coefficienti, coefficienti che non ho, due tre sape pingule, si va a parte me, meno snia. Ksuce, coefficienti e a tas. Vai tangentes. Subzin, coefficienti e o as. E si parla di meno snia. Però rispondete, c'è due drizza tempo in gule, provimi coefficienti che torto, tu ripieti barbato di meno snia. A te, c'è tu nel mondo zero, c'è coefficienti di altas, baras, meno snia, di coefficienti nell'os. Non se baras, meno snia, b, minus 2000, che è sempre la parte me n'imbitura. La parte n'imbitura. Dietem che sto coefficienti ne dreis sape. O se ndryshe dietem këtë a, ne këto të kjo. Pra a-ja, e sempre la parte me n'imbitura. Atere, zësojmë këto të ri, përti dietur dhe bërë. Pra zvezzojmë koordinatat e pike sa. Në vend t'i si vend minus 3, në vend t'i ypsiloni në vend gjasht, dhe në vend t'as një të dytën. Dhe do kemi gjashta, barës. A në thamë një dyta, r minus 3, që është x-i, plus b. Nga kërë do një më bërë. Për i të dhe pravë në këtë më shumë zërë me 2, dhe këtu kemi 2 më dhjeta, balas me minus 3 plus 2b. Ose 2b balas 12 plus 3 2b balas me 15 no, con b balas 15. Atere dietro mano del ben, isolso il mano del ben delle equazioni di tangentes, anche con le equazioni di tangentes, e do tiete y baras. Nie 2 da x plus pensamento 2 da. Quindi queste equazioni di gestore di treses, o se gli sai tangentes a te. Këtë ekuacion mund të këthejmë edhe në ekuacion të përgjeshëm. Shumëzojmë me 2, që të shduke në këtë emrusin, dhe do kemi 2 ypsilon, baras me x plus 15. Nuk e shumëzojmë me 2 fjeshtuar këto. E kalojmë 2 ypsilonin këte, dhe marim kë x minus 2 ypsilon plus 15 baras në 0. Këtë gjohet e ekuacioni i përgjeshëm i kësaj mërësës. Pra, edhe njërë, lidhëm e këto shtrim, në kërkojt i gjeni me ekuacionin dhe tangentes, në erethit me ekuacion x4 plus y4 baras me 25, pikën a me koordinata minus 3 gjashtë. Atere, erethit me ekuacion x4 plus y4 baras me 25, është një erethit që ka qendrën e ti në originën e sistemit koordinativ, dhe rezën ka sa rrënja katërore 25, do me thënë avërsisht 6.7. Vizatojmë sistemi koordinativ, vizatojmë dhe rethi, dhe i gjemë pikën a me koordinata minus 3, 6. Do me thënë, avërsisht është minus 3, dhe ordinata është 6. Vemë ne që pika a është një pike
rete, se sei coordinata di sai, perché togli un'equazione in rete. Non sei coordinata di sai, nulla da perché togli una rete, e io do ti isti in picca, o se giusta rete, o se brando in rete. Potisce brando in rete, se sei sito in rete, in tangente, se potisce giusta rete, te ne mondo in rete. Però se in tono, picca a chianca picca rete. Ma te l'equazione di tangente sono da cercare una formula y baras na x plus b. Qua è la piersia e che sa è tangente, o se indrusce coefficienti candor. Coefficienti candor. A te ne, per dietro coefficienti candor, ne che li mi diem coefficienti candor te che sa o as. Ed è la ypsilon as minus ypsilon os, per mi x as minus x os. Duke bers un simet, diem che coefficienti candor i sa è minus 2 minia. Per dietro coefficienti candor te tangentes, dimmi che prodimi il coefficiente che dorta 2 trezave pingure e si barabatte nel minus 2. Beh, ma ti è sensibile, dimmi che il coefficiente che dorta tangente sa te e si nimi 2. A te, duke su suar, duke su suar de coordinata te pi che sa, l'equazione in y baras me x plus b, ma rim ti y baras me, o se mi temi giasta, baras me nito 2, që shumë zonë minus 3 plus b, që nga gjejmë që b-ja dhe 15 mbi 2. Duke e zënësuar, atëherë marrim ekuacionin e tangentes, y baras 1 dy të x, ose plus 15 mbi 2. Duke e shumë zonë me 2, marrim në përfundimin të ekuacioni është x minus y plus 15 baras 0. Pra, ose mund pranojmë këtë ekuacion, është njëtë një, ose këtë. Ka që pranë i lidi me këtu shtrimë.